Skandalet në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në mënyrën se si strukturat e këtij institucioni punojnë janë më se flagrante. Të gjithë mbajmë mend debatin më të fundit me si shpresidentin e vendit Bamir Topi dhe ministrin e Mbrojtjes Arben Imami, për emërimin e komandantit të forcës zetare Ferdinand Kreshpani, duke shmangur dekretin e kreut të shtetit. Mirpo, cila ka qenë veprimtaria e kapitenit të rangut të parë në drejtimin që ai ka bërë flotiljes zetare jugore, veprimtari pas të cilës ai u shpërblye me emërimin e tij në detyrën e komandantit të forcës zetare, emërim nga i cili ministria u tërhoq disa ditë më vonë, duke I shtuar listës të skandaleve dhe këtë emërim. Komandant Kreshpani në një detyrë të rëndësishme që ju dha në mirëbesim, ka kryer zbatimin e kontratës për shitjen e tre nëndetseve. Në një shkresë që Vision Plus ka siguruar e protokolluar me numër 65 fraksioni, të datës 13/2012, del në pas se kontrata për shitjen e tre nëndetseve nuk është realizuar në masën 100%, por vetëm 81%. Si pas kontratës, sasia e skrapit qelik duhet I ishte 1830 ton dhe skrapit bronz 3 ton. Në vlerë, ky realizimi kontratës përbën afërsisht 35 milion lek me TVSH. Si pas parashikimit, shuma e kontratës me TVSH ishte afërsisht 23 milion lek. Mirë po, në këtë shkres, thuet se vlera është për logaritur gabim, pasi nga logaritja tjetër që grupi I punës ka bërë, shifra e saj e logaritur me TVSH duhet ishte afro 22 milion lek. Rrjedhimisht, realizimi faktik I kësaj kontrate është në vlerën 83%. Por cilat janë arsyet me të cilat argumentohet mos realizimi të ardhurave? Thuet se korozioni I shkaktuar nga qëndrimi për më shumë se 25 vjet në ujë, I nëndetseve pa bërë dokim të tyre, ka sjellë edhe humbje të peshës së skrapit. Kontrapeshat e rëna në det që kanë dëmtuar veshjen e trupit të jashtëm, vjedhja e disa aparaturave, të dhëna të tjera që nuk posedohen, kontrapeshat e rëna në det që kanë dëmtuar veshjen e trupit të jashtëm, vjedhja e disa aparaturave, të dhëna të tjera që nuk posedohen, si për shembull trar druri, rafte e të tjerë dhe humbja e një sasie skrapi gjatë procesit të prerjes. Këto janë disa nga arsyet që kanë çuar në mos realizimin e kësaj kontrate në vlerën e saj totale. Mirë po ajo që të bie në sy është fakti se si mundet një institucion të caktoj marveshje me vlerë të tillë financiare, pa u njohë ende me kushtet në teren, se si mundet ky institucion të mos ngrej pikpyetje të sqaroj më parë ato, si mundet që kontratat nuk realizohen në masën 20% të tyre, me gjithatë shpërblimi që I ka ardhur komandantit të forcës së parë në flotiljen detare jugore, Ferdinand Kreshmanit, ka qenë emërimi në drejtimin e forcës detare. Pas betejës mes presidencës së Zotit Topi dhe Ministrit Imami, ku I fundit u tërhoq duke e bërë vetëm zëvëndës komandant Zotin Kreshpani, por ende në këto momente, Kreshpani ka të drejtën e firmës pasi forca detare nuk ka akoma një komandant në krye.